Nuk besoj se i ndodh në një gjë këtij kuvendi nëse 5 deputet që kanë kërkuar fjalën nga 2 minuta flasin, i thonë 10 minuta zoti kryetar. Nuk besoj se ndryshon ndonjë gjë. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme në fakt ajo që po ndodh në Shqipëri. Jemi përpara një momenti historik. Më në fund të korruptuarit, pavarësisht se kush janë, pavarësisht se sa pushtet kanë, po dalin para drejtësisë. Kam 2 minuta kohë. Kërkesën për procedurë do ta bëj në 10 sekondën e fundit. Mundem? Pse jo? Kush e thot? Aulanti e thot. Pse? Se flasin për vjedhjet tuaja. Tani, zoti kryetar, kryeministri i Shqipërisë, i cili ka varsen e vet, të pandehur nga Spaku, po sulmon për ditë drejtësinë, po sulmon për ditë Spakun, po sulmon për ditë prokurorët. Prokurorët vet kanë thënë që janë ndjerë të kërcënuar, kanë zbuluar edhe atentate bile. Kjo është shumë e rëndë kjo që po ndodh, zoti kryetar. Ekzekutivi dhe kjo majorancë po ushtron presion ndaj drejtësisë, duke përdorur edhe gjykatën kushtetuese. Mos harrojmë që Spaku dhe drejtësia më në fund kanë nxjerrë para drejtësisë Ballukun, Ametajn, Veliajn, Beqajn. Këta kanë një gjë të përbashkët të gjithë. Janë të gjithë antar të Partisë Socialiste. Me sa duket Spaku duhet të marrit pandehur Partinë Socialiste, zoti kryetar. Sepse Partia Socialiste i ka bërë një dëm prej miliarda euro këtij vendi. Nëse nuk ka ilaçe onkologjik, është sepse Partia Socialiste i dha këtij vendi disa qeveri të korruptuara. Kjo është arsyeja pse shqiptarët po ikin. Dhe prandaj Spaku ka ardhur momenti që Spaku të marrë. Zoti Bujar Leskaj. Zoti Leskaj. Zoti kryetar, ashtu si dhe ju e theksuat, kjo seancë është një nga seancat më të rëndësishme gjatë zhvillimeve të punimeve të kuvendit. Tani nuk e kuptoj pse ju në konferencën e kryetare vendosni 4 orë. Neni 48.3 e ka të përcaktuar që në rastet veçanta, por ama pika 1 thot çdo deputet për çështje të caktuar flet jo më shumë se 10 minuta. Ju i privoni deputetët, zoti kryetar, për të folur për problemet e zgjedhjeve, problemet e zhvillimeve në zonat tona, në bashkitë tona, në një kohë kur sot më shumë se kur ndihet ajo largësia e deputetëve nga zgjedhësit. Dhe mund të shkosh në zonë dhe pa dyshim ne shkojmë të gjithë, unë s'dua të paragjykoj asnjë, por në raste shqetësimet e zgjedhësve tanë, të zhvillimit të zonave, nuk ngrihen këtu në kuvend, nuk ka kuptim. Minimalisht, zoti kryetar, kjo seancë duhet të jetë 8 orë dhe cili do deputet që dëshiron të flasë, të ketë mundësi të flasë 5 minuta, 7 minuta, 10 minuta. Nuk jeni ju dhe konferencë e kryetarëve që duhet të përcaktoni ato dhe pastaj drejtuesit e grupeve, në veçanti drejtuesi i grupit të opozitës, vendoset në një pozicion disi jo të lehtë për të përcaktuar minutat tek deputetët. Është e drejtë që e jep rregulloria e kuvendit, është një drejtë e përgjithshme për të folur deputetët, për të folur për zonat. Kujtoj këtu që në të 61 bashkitë e vendit janë 42 shërbime bazike që implementohen në këto bashki dhe janë mbi 70% e ligjeve që zbatohen në bashki. Ne vërtet jemi ligjvënës, por natyrisht duhet të shkojmë dhe mbi kyçjen e zbatimit të këtyre ligjeve, po dhe të zhvillimit të zonës dhe problemet e qytetarëve. Mendoj që duhet ta korrigjoni, zoti kryetar. Për më tepër që kam përshtypjen u bë rreth 2 muaj, 3 muaj që nuk është zhvilluar një seancë e tillë. Nuk është që duhet të zhvillohet një herë në muaj, kjo ne po shkojmë në muajin e 3 të kuvendit dhe kjo është era e parë që po zhvillohet. Faleminderit. Në fakt janë dy të hëna që kjo është hëna e dytë që kemi seancën e çështjeve të komuniteteve, pra një ditë është nuk është zhvilluar, kështu që sot nga 4 po e bëjmë 5 orë. Ndjes nëse kam lexuar 4 orë, po janë 5 orë të shpërndara sipas proporcionit grupeve parlamentare. Ky minutazh është përcaktuar në nenin 40 fraksion 1.4. Pra thuhet literalisht 4 orë. Dakor, s'ka asgjë të keqe propozimi, po thjesht po shpjegoj se pse kemi rënë dakord për këtë minutazh siç e ka rregulloria.
Gjithsesi vlen, si propozim vlen të konsiderohet në konferencën e kryetarëve apo ndryshimet e mundshme të rregullores. Zoti Luan Baçi. Leskaj, jam një lidhje me zotin Leskaj, por për mos të mbivendosur, juve thatë që vetëm 2 të hëna kanë kaluar. Në fakt, edhe data 27 tetor, që ka qenë ditë si kjo e sotmja, e dedikuar për zgjedhësit, absolutisht ju e kthyet në një seancë ku morët në raportim institucionet e pavarura që varen nga ju, në fakt, po që nuk varen nga qytetarët. Dhe nuk u zhvillua fare si seancë. Vim sot një seancë të tillë dhe përsëri atë që tha dhe zoti Leskaj, janë 4 orë në dispozicion dhe ne jemi detyruar të negociojmë me njëri tjetrin me deputetët për të marrë në 1 minutë borxh, ose kur të dalim për të folur aty në foltore, jemi që të gjithë gati që kur bie gongu i famshëm të themi zoti kryetar, të lutem në 30 sekonda dhe dëgjojmë në kor gjithë kolegët tanë që lërë edhe 1 minutë të flasi, dhe juve pastaj si shpëtimtar na jepni dhe 1 minutë kohë dhe ne duhet ju falenderojmë nga zemra pa mas në vazhdimësi se na dhat dhe 1 minutë kohë për të folur. Kjo është e turpshme në fakt që ne si deputet të vim këtu në parlament dhe sinqerisht gjatë gjithë kohës negociojmë në grupin parlamentar me kolegët minutat për të folur, sekondat për të folur, se nuk arrim do të themi atë që duam. Kemi shqetësime që ne duam t'i ngrëm, por në fakt nuk arrim të përçojmë me spjegim të duhur për të kuptuar problemin që është, po i kalojmë formalisht gjërat. Dhe tjetra, në çdo seancë, zoti kryetar, kemi pikën jashtë rendit të ditës, që është përsëri çështjet e zgjedhësve. Absolutisht, të paktën kemi në këtë legislaturë që kemi filluar, asnjë pikë nuk është respektuar, se ju nuk e keni lënë asnjëherë që seancat kanë vajtur në fund, edhe që janë jashtë rendit të ditës, pavarësisht se keni ndërprer seancat me ato rregullat tuaja, nuk na keni lejuar që në fund të kemi dhe ne problematika që kemi për t'i shprehur shqetësimet që kemi marrë nga zgjedhësit. Unë mendoj dhe propozoj që pika e fundit e rendit të ditës që ne kemi vënë që është për zgjedhësit dhe themi që është nga më të rëndësishmet, të kaloj në pikën e parë të rendit të ditës të çdo seance. Dhe me informacionin që kam marrë nga deputet shumë të vjetër në parlament, kanë thënë që historikisht kështu ka qenë. Më mbrapa ka kaluar në fund. Pra të kaloj në pikën e parë, para se të filloj çdo seancë e çdo jave, të kaloj në pikën e parë të rendit ditës çështjet për zgjedhësit. Ky është propozimi im, besoj se më kuptoni, faleminderit.